Për më shumë se një muaj tashmë tokat bujësore në zonën e Torovicës ndodhen në ujë. Fermerët bëjnë dije se tashmë të gjitha të mbjellat e tyre u kanë shkuar dëm. Përmbytjet në fakt po u kushtojnë shtrejt banorëve të Torovicës, pasi ata thonë se tashmë po i humbasin të gjitha të mbjellat e dimrit, por nuk kanë garanci as për të mbjellat e verës. Fermerët kërkojnë ndërtyrje në kanale dhe në hidrovor që ujët e tërhiqet nga tokat. Pavarësisht rëndësisë që ka kjo zonë bujësore, përmbytjet vazhdojnë të sjellin humbje të shumta për fermerët dhe ulje të interesit për të zhvilluar sektorin e bujësisë.